Përshëndetje, në rrethana që besoj asnjëri prej nesh nuk e kishte menduar deri pak ditë më parë. Është një përthyerje e fortë në rutinën e gjithë secilit prej nesh që jemi angazhuar me orare të zgjatura dhe gjithmonë jemi takuar rrëshqitasi shkurt me njëri tjetrin në familje. Është një kohë që jemi të detyruar të jemi bashkë, të jemi brenda mureve të shtëpisë dhe është një sfidë e vështirë të përpiqemi që ta kthejmë këtë në një kujtim të bukur. Mbas sa kohësh do jetë kujtim dhe uroj të gjejmë fuqi gjithë secili për ta kthyer në një kujtim të bukur me njëri tjetrin. Familjet me fëmijë të vegjël padyshim që e kanë më të vështirë, ndërsa ne që jemi më të rritur përpiqemi të bashkohemi dhe të gjejmë lojra që na zbavisin. Njëra prej tyre që na e zbukuroi ditën dje ishte loja duke u ndalur në gërmat e alfabetit dhe duke plotësuar emër, shtet, qytet, send. E përveç kësaj është edhe loja e fjalorit që ne i gëzohemi gjithmonë me fëmijët në klan me Power Kids. Është një lojë që e këshilloj dhe që besoj me siguri se i zbavit ata që e luajnë. Është i pari thot një fjalë, i dyti thot një fjalë të lidhur me atë dhe kështu vazhdon. Dhe të gjithë e gjejmë veten që shëtisim në fantazi dhe kthehet në një lojë që zbavit fort, përveç se është e dobishme. Ndërkaq që kemi kohë për të gjitha, unë përpiqem të gjej kohë edhe për t'ju kthyer ca teksteve të dashura që vështirë se i gjej minutat për t'ju kthyer gjatë rutinës së zakonshme. Kam në dorë Hijen e Maleve të Ernest Koliqit, ku ka një tregim kërcimtari e Edukagjinit, me një prost mrekullueshme, një stilist si Koliqi, do përpiqem të sjell një fragment të shkurtër se besoj është një tekst i mirë. Tash gjante si tish tu e luajt foshnjisht me përfytyrimin e saj në pasqyrën e një ujë të kulluet. Mbandej duke i të këput të rem të thatë lullzuem, tu e ungrit ma i gishtave të vegjël. Herë në gjitë në përshtroje si të ndishtë ndo një flutur ari, herë valvitej si ta përkun të jehu një jonës largët që një gjallë malet paprituna. Është Koliqi dhe është i mrekullueshëm, ndërkohë që uroj të kemi një kohë të shkurtër në këto rrethana që jemi dhe ta përcjellim këtë përvojë duke e kthyer në një ngjarje që do ta kujtojmë pas kohësh, si një kohë që na ka afruar me njëri tjetrin dhe na ka dhënë mundësinë të ndërtojmë kujtime të bukura.